Raporti identifikon në fakt një mori problemesh, por që në këtë fjalim mund do të zhvendosi çështjen fillimisht në nivel, si me thonë, kështu global. Ne aktualisht njerëzimi është duke jetuar në një gjendje radikalisht të re, një gjendje të mobilitetit të skajshëm, i cili si i tërë është derivati një trysnie të jashtëzakonshme të zhvillimeve teknologjike. Nga njëra anë kemi një zhvillim teknologjik që është hapëror në mënyrë eksponenciale, edhe si thua është kështu po zhvillohet në mënyrë geometrike, ndërkohë që ndryshimet në rendin institucional dhe organizimin institucional të shoqërisë zhvillohet në mënyrë aritmetike. Pra, i të zhvillimi teknologjik është shumë vështirë, zë është duke sfidu në mënyrë maksimale dhe vetë shoqërinë globale sot, atë që këto dije, këto zhvillime të reflektoj edhe në nivelin e rendit institucional. Sa për kuriozitet, vetëm po ju tregoj një shpjegim që sociologu bashkëkohor Antoni Giddens flet për këto ndryshime. Ai thoshte që vetëm në 30 sekondat e fundit të orës 12 të mesnatës kanë ndodhur ndryshime të tilla të cilat nuk mund të krahasohen në të gjithë minutat para rendës të historisë së zhvillimit të njerëzimit. E tërë kjo e atribuohet zbulimit më të madh që Neil Postman e quante vetë zbulimin. Sot njeriu ka mësuar me zbulu dhe jemi futur në një cikël të vazhdueshëm të ndryshimeve dhe të zbulimeve, të cilat bëjnë jashtëzakonisht sfiduese edhe funksionimin e rendit institucional. Me këtë dua të them që përpjekja për të përcjellur me dinamika kurrikulare zhvillimet dhe prodhim dhe prodhimtarinë e dijes në përgjithësi janë jashtëzakonisht të vështira. Për shkak se vetëm sa për informat kështu, dijet, sidomos në fushën e inxhinierisë kompjuterike, të cilat mësohen në vitin e parë gjatë studimeve, kur studenti mrin në vitin e tretë, tashmë janë komplet të skaduara. Që do thotë jemi duke përjetuar një lloj inflacioni të dijeve. Shumë vendet që para 10 viteve kanë qenë vendet të punës ose fjalës që kanë qenë të kërkuara para 10 viteve, sot më asgjë ekzistojnë. Pra, kemi të bëjmë me një destabilizim radikal të strukturës së punësimit, e cila është shumë vështirë të mirëmbahet në saje të këtij ritmi jashtëzakonisht të madh të zhvillimit teknologjik. Dhe janë kryesisht dy, si më thonë, faktorë që mësojnë këtë destabilizim të strukturës së punësimit, ataja është shpejtësia e ritmit të ndryshimit që tashmë folëm, edhe komplikimi gjithnjë më i madh i punëve për të cilat kërkohen kualifikime gjithnjë e më të larta. Sipas disa studimeve në Kosovë, mospërputhja ndërmjet kualifikimeve profesionale edhe nevojave të tregut shkon diku rreth 53%. Ky 53% është qofsi mbi kualifikim me 42%, qofsi nën kualifikim me 19%. Drejtimi i biznesit, administratës edhe juridikut e ka mospërputhjen më të madhe. Rreth 9000 të kualifikuar dhe të diplomuar në këto drejtime janë komplet jashtë tregut të punës, ndërkohë që nevojat e tregut që lidhen me shkencat natyrore dhe aplikative vuajnë me deficit rreth 3176 kuadro të këtyre profileve. Sipas po të njëjtit studim, 28% të diplomuarve sipas profesionit nuk janë përputhje me kërkesat e vendit të punës. Po është interesant fakti se pak a shumë i njëti proporcion vlen edhe për vendet e BE-s. Kështu për shembull sipas organizatës për bashkëpunim ekonomik dhe zhvillim, rreth 34% shkon mospërputhja e kualifikimeve nevojave të tregut edhe në BE. Ky 34% është, si më thon, specifik e vetë njëjtë për këto shtete, pra bëhet fjalë për Italinë konkretisht. Kështu që në vitin 2020 për shembull, rreth 30% të vendeve për të cilat është kërkuar ose janë kërkuar kualifikime të larta, nuk ka pasur një përputhje të tillë. Çfarë probleme kishim mujt me identifikuar në këtë gjendje? Po flas konkretisht për Kosovën. Ne kemi disavantazhim të arsimit profesional në krahasim me gjimnazet.
Dhe pasojat janë cilësia më e dobët e nxënësve, për shkak se cilësia më mirë shkon tek gjimnazet, stigmatizimi i profesioneve ose i shkollave profesionale, edhe braktisjet më të mëdha të cilat janë kryesisht specifik e shkollave profesionale. Nëndy, ndarjet buxhetore duke mos shpërfill specifikat e shkollave profesionale. Jipën njëjtë ndahet buxhet relativisht i njëjtë sikur se për gjimnaza ashtu edhe për shkolla profesionale dhe kjo shpërfill dhe reflekton një mungesë të ndjeshmërisë ndaj specifikave të këtyre shkollave, me çfarë bëhet fjalë për pajisjet, aparaturat, laboratorët dhe komplet infrastruktura cila është e nevojshme për të zhvilluar kompetencat dhe për zhvilluar kapitalin njerëzor në këto fusha. Në kuadrin të kësaj pike lidhet edhe mungesa e autonomisë në ekzekutimin e buxhetit që është nëpër këto shkolla, e sidomos edhe për kufizimet ligjore dhe procedurale të prokurimit. Po ashtu një problem tjetër është hapësira kufizuar për punë praktike dhe numri i kufizuar i kompanive që mund të rekrutojnë student për të performu kompetencat të tyre në zhvillim. Ka edhe një problem që nuk është përmend në raportë, mendoj që është kozha e ndjeshëm. Ajo ka të bëjë me abuzimet potenciale të cilat janë identifikuar nga disa kompani kur janë marrë për praktik këta nxënës. Bëhet fjalë për angazhimin në punë të cilat sfar nuk kanë të bëjnë me profesionin e tyre, por i angazhojnë për punë kryesisht teknike të cilat e dëmtojnë edhe konsumojnë energjinë e nxënësve. Më pasaj edhe shpenzimet të udhëtimit dhe ushqimit, të cilat është shumë vështirë që të mbulohen nga nxënësit, ndërsa kompanitë nuk e kanë, si më thonë, kapacitetin buxhetor për diçka të tillë. Dhe në përgjithësi buxheti i varfër i cili identifikohet qartë edhe në raportin e auditimit. Do i rekomandoja minimalisht 3 pika në të cilat do të duhej me u orientu investimin në këtë fushë. Fillimisht duhet sigurohet buxhet për këto profile, të cilat kërkojnë normalisht pajisje më të shtrejta, si mekatronika dhe aparaturat të ndryshme të prodhimit. Lipset një fushat vetëdijsuese dhe një kusisht subvencionim në format të ndryshme, ashtu që të destigmatizohet shkolla profesionale si tillë. Dhe nën tre, krijimi i një subjekti ndërmjetësues i cili koordinon bashkëpunimin ndërmjet institucioneve të arsimit dhe aftësimit profesional, nga njëra anë dhe bizneseve, ndërmarrjeve dhe kompanive në anën tjetër. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Tashmë është qartë që Kosova ka një potencial të jashtëzakonshëm në fushën e IT-s dhe këtu lipset, si më thonë, një orientim më i madh. Edhe një element tjetër për sa i përket kësaj çështje, që ka të bëjë më shumë ndoshta me vetë konceptin e demokracisë të cilën ne duhet ta zhvillojmë, dhe është problemi i cili filozofikisht daton të paktën prej Adam Smithit. Bëhet fjalë për kostën sociale dhe kulturore, të cilën zakonisht e paguajnë qytetarët të cilët janë komplet të orientuar në shkollimet profesionale, dhe ideja është që me kundërpërshu homo ekonomikusin me homo politikusin. Pra, nuk do të duhet që ne të krijojmë një qenie e cila dhe një qytetar i cili është komplet i si thuash i kufizuar dhe i reduktuar një dimensionalisht në sferën ekonomike, po duhet investuar shumë edhe në edukimin qytetar, me lënd nga shkenca shoqërore dhe humanistike, të cilat të përplesojnë horizontin dhe vetëdijen qytetarëve të Kosovës dhe njerëzve në përgjithësi. Ju faleminderit shumë.